Vetëm pak kohë pasi mori detyrën si ambasadore e Republikës së Shqipërisë në Mbretërinë e Danimarkës, Elida Petoshati vjen me një intervistë ekskluzive për televizionin Alpse. Krye diplomatja shpalos sfidat që ajo ka në Danimark si përfaqësuese e shtetit shqiptar, ndërsa thotë se është e përqendruar në misionin e saj për promovimin e vlerave si dhe kapaciteteve që ofron Shqipëria në të gjitha fushat, në investime, energjetik, turizëm, kultur e të tjera. Petoshati thotë se si përmarsit danez janë të interesuar për investime në fushat të ndryshme të ekonomisë në Shqipëri, ndërsa kërkojnë që të krijohet një klime besueshme e zhvillimit të biznesit në Shqipëri. Krye diplomatja e Shqipërisë në Danimark thekson gjithashtu se qeveria daneze është mbështetëse e procesit të integrimit të Shqipërisë në BE, e po ashtu edhe liberalizimit të vizave për Kosovën. Të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në Danimark me ambasadorin e Shqipërisë në Danimark, zonjën Elida Petoshati, e cila do të flasë rreth diplomacisë shqiptare në Danimark. Zonja Petoshati, faleminderit që pranua të jepni këtë intervistë për televizionin e parë dhe vetëm shqiptar në Suedi. Faleminderit juve që erdhët dhe për së pari dëshiroj të përgëzoj për këtë nismë të marrë nga shoqata e Malmos për të pasur një televizion, një zë të komunitetit shqiptar atje, por jo vetëm atje, edhe të shqiptarëve skandinavisë. Zonja ambasadore, ju nuk keni shumë kohë që ushtroni detyrën tuaj si diplomate përfaqësuese e Shqipërisë në Danimark, por si po ushtroni detyrën tuaj në Kopenhagen? Unë kam ardhur rishtazi rreth një muaj që ndodhem këtu, gjendem shumë mirë. Sigurisht që është një nderje jashtëzakonshme përfaqësoj vendin në Danimark, një vend mik me cilin kemi marrëdhënie shumë të mira dhe përpos bashkëpunimit shumë të mirë dypalësh edhe shumë palësh, kemi dhe një diaspor që është një urlisë për marrëdhëniet mes dy vendeve. Danimarka në fakt është një nga vendet me standardet më të larta të jetesës në Europë, por edhe në botë nëse marrim matësin që kanë treguesit e ndërkombëtar. Sa është e vështirë të bindet biznesi danez që të investojë në Shqipëri, se tek vjetën e fundit është edhe një nga detyrat dhe misionet që ju keni këtu? Sigurisht që nxitja e bashkëpunimit ekonomik është një aspekt i rëndësishëm i përfaqësisë këtu në Kopenhagë. Natyrshëm, tregu shqiptar, i cili ka përftuar një dinamik të re dhe sektor shumë me interes për biznesin danez dhe jo vetëm, është një nga drejtimet ku ne do të përqendrojmë punën. Natyrshëm që biznesi ka interesin e shkëmbimeve, e pranis aty ku e gjen më shumë veten, por në këtë sens ne do të përqendrojmë punën me gjitha instancat relevante këtu, shtetërore dhe jo vetëm, dhe sidomos me investitorët, në mënyrë që t'i ofrojmë atyre paketat që përmbledhin gjithçka ofron si potencial vendi ynë. Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka një dimension posaçëm nxitjen e diplomacisë ekonomike dhe në këtë sens ne jemi në bashkëpunim të ngushtë me të gjithë strukturat brenda MEPJ-s, po edhe me dhomat e tregtisë, me Agjencinë për zhvillimin e investimeve AIDA, Ministrinë e Ekonomisë, në mënyrë që të organizojmë një paketë veprimtarish për vitin që vjen me synim promovimin e biznesit dhe të tregut shqiptar në Danimark. Në fakt, cilat janë ato fusha që janë më të interesuar ose më interesuar biznesi i danez për Shqipërinë? Në çfarë sektor është kryesisht? Duhet pasur parasysh që siç e tha Shqipëria është një treg i vogël por me shumë potenciale dhe me shumë dinamik. Natyrshëm turizmi është një sektor i cili po gjen hov dhe zhvillim në vendin tonë dhe që paraqet interes edhe për investitorët danez me çdo gjas, por dhe sektorët
tjerë si IT, bujësia, apo sektor të ndryshëm si që është energjia diellore, potencialet hidrike, pra janë shumë aspekte ku mund të përqendrojmë punën dhe të tërheqim interesin e biznesit danez në vendin tonë. Zëri ambasadore, ju jeni zëri diplomatik i Shqipërisë në Danimarkë, por Shqipëria është në një proces të rëndësishëm siç është ai i integrimit evropian. Si e sheh pala daneze këtë proces për Shqipërinë, por njëkohësisht për Kosovën, meqense ju jeni ambasadore e Shqipërisë, por sigurisht edhe vëmendja për sa i përket Kosovës nuk besoj që mungon nga ana juaj. Për sa i përket këtij shteti, pra Kosovës, çfarë flitet ose çfarë pritshmërisht kanë populli i Kosovës për sa i përket liberalizimit të vizave? Integrimi evropian është një proces shumë i rëndësishëm dhe objektiv geostrategjik i qeverisë shqiptare, dhe gjithashtu është një dimension i përbashkët të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor. Për sa i përket integrimit evropian, rrugës evropiane të Shqipërisë, Danimarka është një vend mbështetës, mbështet fuqizimin e perspektivës evropiane të vendit tonë dhe këtë e ka bërë prej më së 20 vjetësh me praninë e Danidas në Shqipëri, që ka mbështetur mirë qeverisjen, ka mbështetur fuqizimin e të drejtave të njeriut, e sektor të tjerë zhvillimor. Dhe po ashtu në hullin politike, Danimarka mbështet dhe do të vijoj të mbështes këtë perspektiv dhe ne jemi duke punuar në mënyrë që vendimarja politike të jetë po aq e fuqishme edhe përsa i përket hapjes e negociatave në qershorin e arshëm. Danimarka duke mbështetur perspektivën evropiane të Shqipërisë dhe të rajonit, po ashtu ka një vëzhgim të veçantë edhe në përmbushjen e kritereve të Kopenhagës, pra të fuqizimit të reformave dhe përmbushjes të tyre sipas të gjitha fushave siç janë përmbledhur ato në 5 prioritetet kyçe. Njëherë është me Shqipërinë, po ashtu Danimarka ka mbështetur pavarësinë e Kosovës dhe në gjithë këto vite ka qenë përkrahase fuqizimit të shtetit Kosovës, është e pranishme aty dhe në prizmin e mbështetjes për liberalizimin e vizave me qytetarët e Kosovës është në favor dhe besoj se në mbledhjet e ardhshme do të materializohet edhe ky proces. Zonja ambasadore, me që nëse po flasim për shqiptarët, sigurisht është shumë i rëndësishëm, ju nuk keni shumë kohë që jeni në krye të diplomacisë shqiptare në Danimarkë, por besoj që informacionin e keni të plot përsa i përket numrit të shqiptarëve që janë në këtë shtet, por edhe për mënyrën se si ata janë të organizuar së bashku për evente të ndryshme. Në Danimarkë jetojnë rreth 15.000 bashkëdhetarë, si nga Shqipëria, ashtu edhe nga vendet e tjera të rajonit, Kosova, Maqedonia, dhe janë një komunitet i mirë integruar. Ne e vlerësojmë shumë kontributin e tyre në shoqërinë daneze dhe po ashtu vlerësojmë edhe veprimtarinë e tyre të spikatur në drejtim të ruajtjes traditave kombëtare, të gjuhës, dokeve, zakoneve që ato i promovojnë përmes veprimtarisë së tyre në organizimet e shoqatave, veprimtari kulturore. Prandaj i shohim si një pasuri e ndërsjell për të dyja vendet dhe si ambasadë do të jemi, kemi qenë dhe do të jemi shumë të angazhuar për t'i përkrahur në këtë veprimtari. Meqense ju jeni në Danimarkë dhe shërbeni si diplomatë e Shqipërisë në Danimarkë, por besoj që keni komunikime edhe me homologët tuaj shqiptarë dhe të Kosovës në vendet skandinave, a keni ju një agjent të përbashkët të aktiviteteve si diplomat që përfaqësoni Shqipërinë dhe Kosovën dhe Maqedoninë në këto vende, në Danimarkë, në Suedi, në Finland, në Norvegji? Natyrshëm, duke pasur, duke bashkëndar vlerat e përbashkëta dhe duke ndarë
të gjitha asetet që kemi ne në plan kombëtar, sigurisht që bashkërendojmë veprimtarit, si vjet ishte vitin bashkëkombëtar Gjergj Kaserov Skënderbeu dhe të gjitha ambasadat kanë qenë të pranishme me veprimtarin në këtë kuadër dhe siç e thash edhe më herët jemi aktiv në veprimtarit që kanë boshtin kombëtar, promovojnë kulturën dhe mësimin e gjuhës shqipe. Sa mësova në Suedi, kishte edhe mësues të gjuhës shqipe në përshkolla, si funksionon në Danimark, meqense sa po folim. Edhe në Danimark ka disa aktivistë veprimtar që ushtrojnë klasat caktuara për të mësuar fëmijët gjuhën amtare. Praktikisht në ambasadën tonë këtu në Kopenhagë ka pasur një traditë shumë të mirë që kemi vendosur në dispozicion mjedisit të ambasadës dhe resurset tona për të mësuar gjuhën shqipe të vegjelve fëmijëve që janë këtu në komunitet. Do edhe ndoshta në fakt në fillim ju e përcollët urimin tuaj për Alpse, të vetmin dhe të parin në televizion shqiptar në Suedi, me aq sa unë kam informacion në Danimark ka vite që ekziston një televizion i tillë. Urimi juaj u përcollët, por keni një mesazh për teleshikuesit dhe për shqiptarët kudo që ndodhen që do ta përcillni përmes këtij ekrani. I përshëndes përzemërsisht të gjithë shqiptarët në Danimark, Suedi, në gjithë Skandinavinë dhe uroj që ekrani juaj të jetë zëri i tyre dhe të përçojë të gjitha veprimtarit që ata organizojnë në këto vende duke pasqyruar potencialin dhe kontributin e tyre pozitiv në gjitha këto vende. Zonja ambasadori, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, ishim me ambasadorin e Shqipërisë në Danimark, me zonjën Elida Petoshati, me cilën kemi zhvilluar një intervistë për sa i përket diplomacisë shqiptare në Danimark. Faleminderit.